Togeri Shaqir Bityqi, zëdhënësi i policisë rajonale njofton se më datën 27 prill 2026 rreth orës 6:50 minuta, stacioni policor në Prizren ka pranuar informatë se në rrugën Repohe Kali në Prizren gjendet një person pa shenja jete. Patrullat policore më njerë kanë dalur në vendin e ngjarjes dhe kanë konfirmuar se viktima mashkull kosovar rreth 58 vjeçar me inicialet GB ishte pa shenja jete, gjë konstatuar edhe nga mjeku kujdestar i cili ka qenë prezent në vendin e ngjarjes. Sipas të dhënave fillestare, viktima kishte punuar si roje fizike gjatë natës në një kompani ndërtimi, ndërsa në mëngjes është gjetur pa shenja jete në vendin e tij të punës nga kolegu i tij punës. Nga ekzaminimi i parë në trupin e viktimës dhe në objektin ku ai qëndronte, nuk janë vërejtur shenja dhune. Në vendin e ngjarjes kanë dalur hetuesit e sektorit të hetimeve të stacionit si dhe sektorit rajonal të hetimeve. Po ashtu është kontaktuar prokurori kujdestar i cili ka urdhëruar inicimin e rastit, ndërsa trupi pa jetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për procedura të mëtutjeshme. Sqaron Togeri Shaqir Bityqi, zyra për informim dhe marrëdhënie me publikun, Drejtoria Rajonale e Policisë Prizren. Ndërto me prodhime vendore.